Alba store, për të ndjekur historitë më të reja, bëjeni kanalin subscribe. Përshëndetje. Desha ta ndaj këtë histori timen me ju. Ajo ditë nuk kishte asgjë të ndryshme se detet e tjera. Si çdo ditë, u ngrita në mëngjes, herët. Të bësha gati për punë. Madje burrin e lash në shtrat. Dhe u vesha si çdo herë me shumë kujdes për veshjen. E di që jam në qendër të vëmendjes, në punën time. Detyra ime më lidh me shumë meshkuj. Madje shumë herë kolegët e punës nuk mi heshtin sytë. Sa her hipi dhe bres shkallët e zyres. Për të kaluar nga një zyre në tjetrën. Gjithmon ka marë atë që kam dashur nga meshkoj. Di si të bëj që të më dëshirojnë. Madje jam aq e nxehtë sa shpesh e ndjej sikletin e meshkujve. Kur më rrin pranë. Sidomos kur sytë e mi jeshel për shkuajnë trupin e tyre. Dhe ndihej nxehja e tyre, dhe atë dit ishte për njëjta rutinë. Mura makinën dhe ndalova të bari i përhershëm, që të pia kafen me shoqet e mia, dhe pastaj direkt në zyrë në bankë. Në atë kohë isha në drejtoresh e bankës. Isha prej dy vitesh atë, hyra në zyrë, kur sekretarja me lajmëroi për një mbledhje me drejtorin, ditën e nesërme. Ai ishte kthyer nga Franca dhe duhet të bënim bilancin e muajit të fundit. Me thënë të drejtën, më bezdisi kjo mbledhje. Sepse nuk isha mbyllur dosjet që do të më duheshin në mbledhje. Për këtë, duhet të punoja deri vonë atë mbazdite. Dhe ashtu ndodhi vërtet. Atë ditë punova deri pas orarit të zakonshëm. Punën e mbaroja zakonisht në 3:30. Dhe pasi mbaroi orarin dhe të gjithë u larguan, mendova se ngela vetëm në punë. Dhe fillova të punoja për dosjet që do të më duheshin në mbledhje. Ula grillat, hoqa gjaketën dhe ula për punoja. Kur, pas pak, ra dera, u habita. Ngrita sytë dhe pash se në derë ishte drejtori. Më çuditi që po punonte as vonë, se dija që ishte atë. Drejtori ishte një djalosh shumë i këndshëm, rreth të 50-tave, brun dhe me një trop shumë të bukur. Kishte një të folur shumë të zgjedhur dhe me mua për herë kishte pasur një sjellje shumë të këndshme. U ngrita në këmbë dhe mora gjaketën ta hidhja supeve. Isha vetëm e një këmishë transparente, ku më shieshin mollat. Ai më tha të mos lëvizja dhe hyri në zyrën time. Po bisedonim, kur sytë e tij u olën në delkotën time. Dhe deri te këmbët që dukeshin qartë, poshtë fundit të shkurtër. U ngrit në këmbë dhe u ofrua të tryeza e punës sime. U përkoll drejt meje dhe me dorën tek on mi largoi mbathet me gjesht dhe me gju filloj të më lëpinte zogun tem. Dërisa nga buzet e mija filluan të lëshonin tingull.
Ai me qaj këmbën bikarrike, ku isha ullër, dhe më ulli fundi. Mbathjet i spëstoj deri në fond, që të mos pengon të shkupin të gjinte në zogun të. Dhe ungret në këmbë. Unë i hapa zinxhirin e pantalonave. Dhe ai nxori shkopin e mora në dorë. Ishte i madh, nuk më zhgënjeu as pak. Madje dhe i trash. E lëpia, buskuqi em ngele te maja e shkopit të tij. Më thoshte që t'ja posta të gjejthen deri në gërmaz, dhe ashtu bëra. E fusja deri në fond. A i më grisik mishan, më ngriti në krah, më mbështetit e mure, dhe filloj të ma kryen të atë punan. Me shumë shpejtësi. Dhe sa vente e shtohej. Unë bresja, a i më pyeste nëse më knashte, dhe më thashte që të bërtesja më farë. Më shumë, pastaj më kthehu nga pas, më mbështetit e tryeza e punës. Dhe filloi që të më lëpinte të pasmet dhe të afus të gjuhën. Dhe më pas, më futi shkopin në të pasmet. Duke më shtrënguar të hijet që të mos lëvizja, e nxerte dhe ma jepte ta lëpia. Pastaj e foste prap në të pasme. Dhe çdo herë që e foste, ishte më ëmbël. Sa herë që ma kryen të atë pun, më kafshante në kurrez. Dhe më pyeste sa shumë e doja shkopin. Trupi i tij që duke nga këmisha e zbërthyer, me shenjat e thonjeve, a i ma kryen tash punën fort, më kafshante, dhe gishtin e mesit e kishte futur tek zogu em. Më çmente, ku më nxete, dhe nga para dhe nga mbrapa, më jepte një shenjë posedimi. Ai shtrëngoj duart në hijet e mija, dhe me disa lëvizje të shpejta, u krye brenda në të pasmen time. Një vanzësin e ti brenda meje, dhe kjo më nxehu më shumë. Se di, po ishte ajo puna më e bukur që bëja prej kohësh. Të nesërmen ishim në mbledhje, si çdo mbledhje tjetër. Dhe si çdo ditë, unë shkoja në punë me të njëjta veshje. Dhe pasi përfundoi mbledhja, ai më ftoi në zyrën e tij. Dhe pa më pyetur fare, më ngriti fundin dhe më futi shkopin. Pastaj filluam të Nëse dëshirani ta vazhdoj historinë deri në fond, bëje një video në live. Ndërsa, nëse nuk dëshirani ta vazhdoj, atëherë bëjeni subscribe. Faleminderit që ndjekët historinë time.